Haide, haide, avem cic de de cu patronajul ăsta. Bă, dacă avem el, bă, te ajută mie. A, ba, ba. Așa că ne mua bine de partia. Ta hong sha zemre. Olio, olio, olio. Să mă scândoim de la loc, de în regulă. Ore, îmi fal, o zoti patronajist. O me loma si un grisit me, a jeni mirë me që keni bo si ka shku punet, a jeni mirë me që keni bo. Gjitha voj, ore, ka për kuriozitet, këtë kongën ti e knon nga qefi, apo e keni me detyrim që të ta knoni? Se ka kongë më të bukur ka kjo që ta knosh me detyrim apo jo? Po jo, dhe himnin atëre me detyrim. Se ku jemi në kohë, gjaxhit që knoshin ata para gjaxhit, era me spat këshu, era me të pas, dilin të golikët e knonin nga halin, e knonin për qef, se o kongë e bukur. Është përzi folk, ku tala vaja, hip hopi, jam përzi shumë zhanera bashkë që ka dalë e kërë rapër e lomo. Të jetë së në barë dita kërë e këndonë, a? Që e folë tekste e orkestrimi i modhi që i moshim kligat. Aranjimi i fuga. Jo, në jo, të drejtë keni e la, du të këndoni, po së këndua tani ju kërë të këndoni, jo, mërë. Po pikërish, pra me miratimin e lalit, se e vuni dhe i atë e pikën mi, atë i tha që ka e mirë, tha. Bonek shumë la për dit, jo, rritje të çmimesh, rritje gjonesh. Ku i ke pa rritje të çmime të tjerë, koklesho? Pa gjithë. Nafta, a burë? Po nafta, pa ja më duroni sa të plasë çmime, ha ku e në të një të ja ujabim. Ose do t'a doja ujabim me çmim të lartë, po do keni mirë keni, se do jenë rogat nga 3500 euro e lartë e lomo. Ja, po ja. Që rogat s'kan arda kova, apo çmime të janë rritur, o burë? Po bëjmë pra përgatitin e pra, se do mësojna me rogat me çmime të lartë, se do kena ze gjillik. Do keni pasuri, e pasuri, spiraku do na bojt pasur. Ore, qa do thua shtë jetër ti? Pa pra në për inspektimin e naftës po i morim, jo se keni mshim nevojë për ata. Sa mishën naftë ata? O ti patronazhist, me qira llafi ke këto të Lampedusës, po pse s'na dha edhe meloni fiatin ne, po na dha këta. Vajtja dha serbis fiatin, ne na solli këta shokët. Ose e llogaritme se i ka llogariti modhi që mart nga ditë tuja dhe të mia të bashkë. Nga duhet i dojshin në fjatë, i tha Meloni, o e do, a e do fjatin me lale, që folë ti tha me këtë talë është ti, i kërë qërë e një ka Serbija të fjatin, se s'duhën fjatën e, i në Shqiptarë një e lomo, ne duhëm në jam e gë, në i gële kë, në i të lëse, që një të gële e, benza, gële e, gële të rënda, benza me lale, Shqiptarë jo për benza, jo për, ja për makina kartoni. Të e makina ore ore. O lëma. Nuk bëjnë ato. Janë shumë të vogla. Në Serbia që t'ja ulim kokën, t'ja ulim kokën serbit, ne me benza ata me fja. Po si pra. Do kështë e borritje ekonomike këtu këtë emëla, në qështë këtë më betë. Që rritje ekonomike, diti sa defektozo fjati të kokët e zvarës dhe kokët e paralelit dhe si. Gjem rrugëre. Pa për t'hargjuj, herës të hargjojnë e lëma. Që hargjojnë e ato janë elektrike. Po pra, ato me bateri, me korrent. Po pra, po sa po uan kut janë rritë shmimit, që doni me urrit dhe shmimit korrentit dhe si. Jemi të rëzije për jore. Ore, gëllësele, të hargjoj që gëllëseja, po sa të plasë shpiragu, edhe tank s'ke probleme majtë pësa. Veta modele të fundit, mundësisht janë dhe të vjedhura që ande. Ore, ne i mëjme nësë, se si i bina ta që ande, është punë atyne. Ne i shtoganojmë, ja u bojmë e letra, kam regull të këzaj për i botës. Kurse ka kap Gjermoni atje që t'i bojmë njerë? Që furtje dha, shu që njeve, i tha Melonit, që e fjatin a ne që t'ja ullim kokën serbit, mos t'a ngrejme, t'jeti në shtryuar, ndaj shqiptarit, det s'kan, Afrikan s'kan, Shpirak s'kan, majnë të fjatin e kalbër e të qelbër e njerë, biles, biles, e di që e shpunare, do bëjmë atë centralin për thamorni që dhe bëjmë Meloni, do i shesim koren, serbis, që t'maj fjatin, o lëmë, o e logaritme, o, do jenë të varur të ne, po që e fole të ne lute, a, mono, e do t'vinë, bëjmë qik plajsh, si të e shohin të bashkëtyshme? Ha, mono edo në ebi qikorenë se do karikojmë të maqinat e fjatit. Që të shohin të arsit? 10 fish moshtrejnë, qmimin energjisë elektrike e lëma. Letë më sanit do t'i ndaj, edhi me Melonin. Ajde ndrojnë më mirë, thëmë se dhe pak do vëmë do votojnë. Për zotin të zavon, për zotin të zavon, për zotin të zavon, për zotin të zavon, për zotin të zavon. Ke për të që golfin kash, ke për rezët për lekë, se do të vi gëleseja aty ke portë e shpis. Do të api vetë në kutë e mija, vetë më antarsojë në vëto për ne. Iko së trikë. Ajde, ajde, nuk korruptojme këshu live në. Nuk o korruptime. Nuk o korruptime. Se e të korruptume janë gjitha që në dhanë votat në jësi. Po bravo, nuk janë live. Po ne ka kuptuar, po vetë një se kuptoni. Po bravo, ne korruptojme në post-produksion. Po, jo live vë burë.
Mirë, live, hajde mbarojmë emisionin, flasim takojmë te live. Mirë, se po vjet ty ke zyra ton ta bëjmë muhabetin tamam, po marr në një shishe kështu nga ato të mira që i ka ardhur shefit Jani, si dhurat. Hajde. Mirë, marroni në emisionin, ne vim kaj got për qef edhe i diskutojmë gjona çfarë. Po morëm vesh, po morëm vesh. Po. Hajde, menoni edhe thoni po. Hajde, not në mirë. Menoni edhe thoni po. Asë e themin.